Do të flasim tani më gjërësisht përsa i përket turizmi dhe pritë në vendin tonë. Viti ka luar ishte një rekord me mbi 10 milion turistë që vizituan ose kaluan luan transit në teritorin Republikës Shqipëriz, nërsa pritë shmërit për 2024 janë akoma më të larta. Ne do diskutoj më gjërësisht me Ariol Grecën, ekspert për që e turizmit në lidhje me këtë sektor për shëndetje mirë se erdët. Për shëndetje mirë se vjeta. Atër për ta lidhur edhe me kronikën diskutimin mendoni se investimet të kësaj natyre, pa tjetër që japin një efekt drejt për drejt edhe në numrin e turizve, por një kosisht edhe në cilsin e shërbimeve në vendin tonë. Pa tjetër, në këto aspektit tyre, investimeve të reje që përkryen në vendin tonë, ka një impact, jo të pakët, si në mikro dhe makro ekonomimin e vëndit në industrinë e turizmit. Pa tjetë një marketing që paralizohet Shqipëris këto vite, jo vetëm vitet e fundit, që por... Që ka që edhe falas në shumicën e rasteve, nga uh, ata që quen influencer, apo përdojnë YouTube, in apo rjetet tjera sociale. Marketingu face-to-face -face është një ndër marketinget më të fuqishme që mund të dodi. Dhe unë dojtë a lidhja janë shumë pozitive, të gjithë investimet, edhe nga, kë, nga aspekti marketingut, qeveria po e realizon dhe tyrën e saj. Por shfa, sa po realizojmë ne dhe tyrën tonë, edhe më më kujtojt një fjale një ndër petagogve të mi në mbetërinë e bashkuar, ku më thoshe që të tyre një staf i shërbimi nuk është kur uh, iftuar i lë ambinte të tua, por kur a i rikëthet të rrisht dhe aty rinizë të tyre e Dhe pyëtja që gjithës e sili për njërë të kemë sa për këtyre do rikëthehe në vëndin tonë. Dhe sa kemi bërë në punën tonë për të rikëthuer turistët të vizitojnë së rish, vendin? Personalisht, Unë punoj, jam një mardhënje punë në një komaninë dhe komtare, ku kam kontakt të jashtë zakonë që të përdiqë me jashtë zakonë shumë të huaj që kanë vizituar Shqiprim. Pika tona më të forta, pa tjede që është mikë që rral gjëndet jashtë, Ne kemi mbetur së rishtë dhe duhet të apërsosim të mikë pritje. Ushimi dhe bukurit natyrore janë pikat e tjere më të forta, Pikat e dopta është infrastruktura, që akoma nuk kemi arritur nivellet e një turizmi elitarës fatkesisht, jemi në rrugën e duër, por akoma nuk është arritur si shduhet, dhe standartizimi i turizmit. Ne kemi një histori shumë të madhe si popull, por jo një histori turizmi. Ne po e kryojmë, po hedhim themelet sot që po jetojmë. Duke njësur dhe duke hedhur themelet e këtij turizmi, duhet që këto themele të hedhin forta, që të krijojmë një histori turistike. Na ofrojnë edhe vazhdimësi Po patjetër uh, është si punë një pemë që e mbjell sot që të marrësh frytet pas X viteve dhe çdo gjë që ne po bëjmë në turizëm sot do të japë frytet pas 10, 15, 20 viteve. Aty do të shohim se ë uh, çfarë ne kemi dhe si kemi punuar sot. Por një ndër pikat e dobta që ka ardhë si feedback nga uh, tëftuarit gesët uh, që kanë turistët që kanë vizitohë Shqiprin, ka qënë standartizimi shërbimit. Pra të gjenë uh, shërbimet njëta në zonat ndryshme, apo... Jo. apo krasuar me zonat ku ata vizitojnë? Ne ecim në një uh, ecim në një uh, fush turizmi që investimet janë shumë herë më lartë se që janë bërimet njërzore dhe pikrish probleme me burimet njerëzore e ka shoqruar këtë industri në mënyrë dhe qanë vitet e fundit ku në nuk në dhjetë dhe më e thejatë fatkesisht. Pse? Sepse ne duhet të investojmë ako më dhe më shumë në burime njerëzore. Si duhet të investojmë, si është me mira, të trajnojmë ata që janë këtu, apo të gjemë zhjithjen si kurse ka ndodur nga disa biznese jashtë? Uh, Unë do ne kime shëmbu i gachëm, personalisht do më e shëmbu i gachëm, Kompanitë më të mëdha të industrisë të turizmit botrorë kanë filluar dhe kanë hapur shkollat e tyre të rekrutimit dhe trajnimit të tyre stafëve. Sepse dhe i trajnojnë me standardet që ata kanë. Po, pa tjetër. edhe nuk dua, duhet të citoj diçka sepse dhe nga intervistat e pashme kanë pasu një nga tres të luksit me standardizimin. Standardizimi nuk është luks, sigurisht. Standardizimi mund të edhe në një, hotel, edhe një hotel me 4 apo 5 dhoma. Pa tjetër, standartizimi është një higjen, standartizimi janë disa standarte që shdo industri e horekës duhet dhe hospitaliti duhet t'i ketë pjesë të tyre. Nuk uh, lux është një shandan i blerë x miliona euro, standartizim është një dyshek ku një, me, standarte. me standarte, ku një ftuar që dvi në hotelin tuaj, në hotelin e gjithës e silit, ose në një ambient akumë mund tjetë një Airbnb. Sigurisht. Të akomodohet me standartet e edura. Dhe standartizimin shërbimeve duhet filloj me trajnimin tek nivellet menageriale, apo ata që janë në kontakt për ditë shumë me, me klientët? Mendimi im duhet filloj nga investitorët. Konceptin që Pra nga lartë poshtë. Nga lartë poshtë, në këtë situasi që Shqipëria. Po. Si regullë do të filloj nga poshtë lartë. Po më mirë të abrështasit me realitetin. Po me realitetin do të filloj nga lartë poshtë. Pse, nuk mundemi do të në numrin e matë punojnëzve që operojnë në industrinë e turizmit të të rrjet në një, një koshë shumë të shkurëtër trenimi dhe profesionalizmi i të gjithë strukturave. Por, duke filluar nga lartë poshtë, këta individ do realizojnë në mënyrë direkte dhe indirekte më pas trenimit dhe standardizimin e këtyre subjekteve. Dhe qartë. Nërkua, Ariol, jo, nga jo që ju shikoni edhe në përdit shmërin tuaj, në punën tuaj, në tërsi, turistët që vinë në Shqipëri, largojnë më të knajqur dhe me vendimin për të rikë këtyr? Pavarësish problemeve. Pavarësish problemeve, ne duhet të disifikojmë uh, uh, turizme shqiptarë. Ne nuk kemi vetëm plajshin. Sigurisht ne kemi një turizm që ne të të kemi turizm dhe turista 12 muajt vitit. Dhe kemi fatin që plajji me malin janë shumë apër. I kemi zdoj gjë që na duhet për të arritur aty ku duhet. Dhe uh, kanë feedback të, nga individ në ndryshëm, ka përqyër shumë jugu, por nuk ishin dhe i të veriju të Shqipërisë. Ka përqyër shumë uh, veriju në Shqipërisë, por nuk kanë qënë dhe të lindjesë. Të, të shumë subjekteve historike që ne ofrojmë, të të shumë turizmi, ne dhe kemi dhe turizm fetar në vëndin tonë, kemi lashmëri shumë të madhe turizmi. Këto, po bët një pun shumë e mirë të pakëtën nga dy panejirët e fundit të turizmit të bëtërorë, si që ishte kjoj Berlinit edhe i Francës, nga Ministria, por është dhe të tyre gjithës e silit për nështë ne e konceptojmë akoma sërrisht një uh, hotel, të jeshtë një uh, uh, subjekt uh, akomodues, ku të uh, ftuarit, ku të uh, huajt vinë, akomodohen turistët dhe më pas lërgojnë. Jo, aju du tjetë një info point uh, që gjithës e të marë informacione sa më shumë nga këto loj subjektesh. Dhe po bët uh, në këta aspekt, me, me qënëse e përmendët, sepse uh, të bësh thjesht plajsh të rrisht një hotel, kam shtypjen që nuk mjafton përsa i përket shërbimeve që ofrojnë turistit huaj. Ka alternim qoftë plajit, turizmit kulturor, e cjeve, vizitave të ndryshme, turizmit fetar që e përmendat. Shikoni që kompanit po filojnë të ofrojnë një paket? Po, po kalotëm shumë në spektin e paketave all inclusive, duke përshirë uh, ushimet dhe akomodimin pa ka luar në antraksionet e tjera. Ne mund t'i vjelim akoma dhe më shumë të ardhura një, një turisti, jo duke rritu shmimet e dhomave, por duke ofruar shërbime. Shumë dhe shmëri e shërbime dhe të bëndë akoma dhe më shumë atraktues, dhe t'a bëndë të qëndronë të akoma dhe më shumë bënd, ose minimumit dhe t'jepë ati një klik që a i të rikëthesë rrishë sepse ka lënë gjërat të tjera pa parë dhe pa realizuar. Edhe në momentit tjetë që do këthetë, nuk do këthetë me vetëm, për do këthetë me x personët të tjerë. Pra ndaj duhet dënë akoma dhe më shumë zë, edhe akoma më shumë uh, punë trajnimi dhe krijimi të uh, business planeve. Kur krijon një struktur akomoduese, ti duke i eshë më qartë që një plan 3DM5 vjeqarë ti kesh të arritura objektivat, ose të pak të kesh të shkurar objektivat që ti dëshirëm të arishë. Po në lidhje me uh, përgatitjen jo vetëm të stafëve që jam brënda hoteleve, por një kosisht për shumë edhe të guidave apo të personave që shocerojnë uh, turiste huaj në ambjende ndryshme, në teritori ndryshme të Republikës o Shqipëris. Mendo se edhe këtu ka nevoj për përmirësim në mënyrë që ajo histori që ne kemi transmitohet si gjithë duhet e kata. Pa tjetër, pa tjetër, por kjo delë akoma dhe shumë herë më gjërë si fush më pasë unë të dëshirojë të mbetëshën në trenimet e të gjithë strukturave të brëndshme të, të këtyre hotelerive dhe duhet një akademi e mirë fillë ku... Shë e shpesh për të pasur një akademi dedikuar, jo vetëm një shkollë profesionale për turizmi? Duhet një akademi e dedikuar për turizmin në Shqipëri. E ka shumë të nevojshme. Ne kemi shkolla profesionale po i që janë dedikuar dhe janë fokusuar dediku dhe në mazharancën e raseve në uh, kundinarinë, në guzhinë, që Shqipëria jemi shumë herë për para në guzhinë, si që ishim vite më për para, është shumë e vërtet kjo, por stafë e shërbimit dhe menedjeriali ka nevoj për një kurim dhe detaje. Nuk mund të jetë do një dritu si një strukture hotelerie, një person pa dashur të pargjykoj asë kënd, që ka mëruar menajim biznesi, që e di shumë mje që farë është menajim i biznesit, por jo një menajim i biznesi hotelerie. Sigurisht. Ka është një fush totalisht tjetër. Në që ofse nuk i kalon shkallët një nga një, nuk mund është dot. E kam eksperienca personale, kur në Shqipri para shumë viteve drejtoja Resortet, një ndërëson më të mëdhaja, biles në Tiran, kur lëviza Lovisa ja jashvëndit fillova në kompani ku jam aktualisht, fillova nga zero. Sepse? Kuptoj edhe gabimin base që mund kishe bërë. Më thanë në intervjist qëfar kemë suar dhe imë, sot harroj. Por, ajo egoja, jonë që unë kam bërë këtë, pa. kam bërë këtë, oke, okay, i ke bërë, të lundë. Ne jemi përsh... këtë që jemi, që ose dëshiron të bashkosh me ne, për të rritën dhe tyrë të ofrojë mundësin, për të fillosh nga zero. Dhe fillova nga zero ku u punsova dhe sot drejtojë restorantet më të mëdhaja. Po, ndërko, Ariol, përsa i përket uh pritë shmërive të për vitin 2024, 2025 edhe me investimet që po bëtë do tjetë pa tjetër të shpresojmë një vitë mi mirë, por 2024 do ta te kaloj 2023 tjetër, dhe sa me se mund kemi? Unë mendoj, edhe këte kam parqikuar para goxha viteve, si numër turisë është të shtohet, sepse interesime shumë i math, edhe miqë që deri dje nuk e njëhni ku ishe Shqipëria të huaj, Sot ka një interesin shumë të masë se ku është Shqipëria. Ose disa që dhe i dje me ndoni që Shqipëria ishtë akoma e vë, vëndi botës të po, rejtë e gjithë, gjithë. Po, pasikur, sot kanë kryu, kanë ndryshuar mendim nga 2000 dy shokë që kanë ardhë, kanë vizituar dhe kanë betur të pëna që rritë e socialit duha një rol shumë të madhe në këllë dhe pjese, por sërish rrisë në betëm, trajnojmë sepse tani nuk kemi dalë më në i turizm lokal, jemi në i turizm dërkomtarë. Si Edhe standardizimi edhe trenimi stafeve tona do nga bëjë që ti ne të kemi një pasqyrë shumë her më të pastër ka këtyre turistëve. Sepse, po ndodhë që në shërbimet që ne realizojmë për dit, minimumi një uh, restorant ose një bërkafe, kemi shumë intolerancot, allergji, që ne luem drejt për drejt me jetën e tyre. Edhe informacionit të tje shumë her më i gjërë. Te këtyre të tra... Trajësht... Lajmi keqë për apet shumë shpetë se sa lajmi mirë. Pa tjetër, larkë qoftë në ndodhi që një huaj që mund tjetë allergjik ose intolerant në dajdi shkajet të të ndroj jetë të në vëndin tonë. Nuk është diska që nuk ka ndodhë këtë dojë. Ka ndodhër në gjithë vëndet e botës. Por duhet shumë punë për ta të përmirësuar dhe Duhet punë për të përmirësuar dhe në këtë moment që ne jemi hedin e themeleve, na duhet ngurë të fortë nuk në duhet ngurë dobet. Po, në lidhje me përgjyqen që mund t'jabë ekonomia shqiptare, një flukë si ka që të madhë turistë, në mënyrë dhe qanë sektori bujësor dhe prodhimet shqiptare. Kemi mund si të përbalojmë një fluks si ka që të madhë turistë? Kemi dhe mund të përbalohet një qofë se këtu të pakëtën, jo si ekspert i fushës në prodhimet vëndëse, por nga një sy i ashtë, këtu do të ndërhynë akoma dhe më shumë shteti, por edhe bizneset një kosisht, sepse uh, në qovë se do kishe një plan bizneset të mirë fillë dhe t'je di se sa do presësh, kryo magazinët të tua si, si subjekt. Tu është kalujmë tek menagjimi, po një menagjer biznesi që uh, ka maruar edhe ka uh, ushtruar një profesion si menagjer bizneset e mësot, nuk harri dhe të kuptoj konceptin e një uh, krimit dhe drejtimit i një biznesi hotelerie. Shfar kapaciteti ka, pëstetika? si mund të ullë e të të ardhurat. Kjo është formule pastër. Dhe pa tjetër prodhimet vëndase është një tjetër pasyrë që ne në nderon para uh, turistëve, është dhe një tjetër vlerë shtuar e vënditon. Pas i e cilësia uh, e këtyre produkteve, më beso që nuk gjendë do tja është dhe të gjithë që provojnë të pak në ushimin shqiptar, të pak në ushimin duan të provojnë sërish. Bulmetet, mishrat, perimet, frutat, shien që kanë këtu, nuk janë jashtë, ose mund të gjeshë për shumë rralë. Po, po në anën tjetër, përbalemi edhe me në rezi nga këj flux i lartë i turistëve. Pra, mund të ishim më seleksionues, mund zhjithim një turizëm disi me elitarë. Nuk e zhjithim ne në zhjithim ne. Ose në zhjithim ne. Në zhjithim ne. Ne, uh, Kjo është, Kroacia ka pas eksperiencën para 10-15 vjetës, pati një bumë si që kemi në sot. Bërë një lapsus, të pak të mesurin tim, nga së ndryshëm më të qikohet në, në aspektet ndryshëm, bërë një lapsus që pati një rritje shumë të lartë të shmimeve. Dhe kjo seleksionoj dhe i diku, pa ma uli në mënyrë drastike uh, turistët numërin total, total të vizitorëve. Ne jemi në gjëndjen e Kroacis para 10-15-20 vjetëve. Dhe duhet nësojmë ka mështypjen nga gabimet e Kroacis. Pa tjetër, ne mund të arrim një turizm elitar dhe kemi të gjitha qëfar uh, në duhet për të arritur turizmin elitar, edhe investimet e reja që po vinë në Shqipëri, si shtash, infrastruktura akomoduese, po arrin nivele shumë të larta duke filluar që nga baret, restorantit që gjenden në Tiran edhe jashtë Tiranës, nuk gjenden kolaj jashtë. Nuk janë të përdiqme. Kamështë një dhe të shmimet janë konkuru e se krasuar me vendet e tjera. Pa tjetër, dhe të por që sërish mbetem që shërbimi dhe menagjimi du të arrim tjetër nivel. Së të mund bëjmë një investim x milion euro, super, brëndë gjithë standardeve, pa i mbetë sërish beton edhe uh, hekur pa burimet njërzore. Sigurisht. Po në lidhje me, uh, sepse ju e tha turistët, na ata në zjedhin ne. Me se investime cilësore, investime miljarda uh, eua po dolarë, si se ishte lajmi, i ditve të fundit se Gjaret uh, Kushner ka shperu interesin, ka bërë aplikim zyrtar pran uh, AIDAS, agjensis të omë të investime të huaja, zhvilluar Sazanin. Jo vetë më i, por edhe prania e shumë kompanive nërkomtare në menagjimin, në operimin e resorteve të hoteleve. Gradualisht dhe uh, nga dal nga dal në bon, që të shkojmë drejt në turizmi më cilësor? Pa tjetër. Të gjitha e, e startova intervjisën duke thënë që shdo gjë që pëndodhë aktualisht në Shqipëri është një plus shumë i matë për Shqipërinë dhe këto frytet ne nuk të ndikim sot, por pas uh, x viteve që po vinë. Edhe aeroporti që ndoqëm pak mërë parë, aeroporti vlorës, ka një impact shumë të madhë. Sigurisht, pritet që vetëm nga mars si kur do të apë, në 2025, e deri në djetëtorë, po në 2025 minimumi do të kalojnë rreth 1 milion ullëtar nga, nga vetëm kjo aeroport. Pa të të gjë, është marketing dhe është pozitive për Shqiprinë. Por, duhen sërisht brimet njërzore. Të fillojnë të një parësit e të vonë. breziri, po shkonë edhe kjo është një emet personalisht shumë e madhe, drejt punëve online. Edhe Mung punët online... Një të një cikl, a fatë shkurë tërë kam bështypjen... Më, më besoni në qoftë uh, të se ne <laughs> do i këtë interneti, këj brejës i ri, nuk do dinte asje që farë të bëndë. është dhe tyra jonë, këshilusit e karierave duhet të fillojnë dhe të mendojnë më seriozisht çfarë do ndodhi pas 10-15 vjet, vjetësh me tregun shqiptar, me këta të rinj. Duhet një profesion Profesion si të... i mirë fillë. I mirë fillë. Para disa viteve u bëtë trend, edhe ne shkojmë shumë pas trendit, që zdo kush do të kishtë një fakultet, si ishte aja ëndra On. e prinderve tanë, që si ishte realizuar dhe më përparë, që zdo kush do kishtë një fakultet, e ti ishte dhe i pjesë e me një fakultet. Doje, zdoje, duhet shkoje. Po, sot janë punët online. Por unë personalisht, si ajo le them, merrni një profesion. Profesioni, sidomos turizmi, nuk ju lë kurrë në bal, nuk ju lë kurrë pa punë, sepse sado Krisht ketë bota turizmi do, si shka mbi jetuar, si shka jetuar, do jetoj, do mbi sa ti jetë njërzimje. Mund të stepen në të rind nga zjedhja e një profesionin në sektorin turizmit për faktin që ne kemi qënë drejmë ta një kryesisht sezonal? dhe ata dëshirojnë, jo ata po, se cili dojnë punë gjithë vjetore. Po, është në dorë atyre që ta bëjmë gjithë vitin të dojnë punë. sepse ne po shkojmë dhe i diku. Pra në e citova dhe pak më përpare që shteti nga anë tyre, sepse gjoj shumë nga miqë një që jam këthyër në Shqipëri që jo shteti, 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 jo, stop në i moment. Parë se të drejtojmë gjishtin, të, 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 të diku tjetët kemi tre gjishta nga anë a jonë. Kjo që në uh, parë se të themi vetëm shteti, shteti po bën marketingun, po ti sjell këtu. Ti si individ që fa për realizon që të përfitosh sa më shumë nga këtë huaj. Sepse këtë marketing që ti do bëje dhe do kushton të kushtonte X lekë për ta bënë free. shteti mbeti mirë sërish tek fjala klishe. Ti si individ, si biznesmen, si investitor, si menaxher, si kamarier, si pjesë stafëve shërbimit Uh, si të uh, gujë turistike, si taksijë, uh, e shumë e shumë elementet tjera, qëfar për realizon për këta individ që ty për të vinë në vënd? Si për po jam let të ardhur e ti, si për po shtëtit të ardhur e tua? Pra në ethem, bët një plan biznesi. E kam luftuar këta dhe kam pëson shumë herë, shumë vite më radhë. Uh, por, uh, edhe bizneset, që mendohen ndohen a faqkur të akomodimi në Shqipëri, me një qera që merë me qera sezonale, këto e dëmtojnë. Që dikur që ka investuar për tre muaj, do të nëzije të lekët dhe të atë qëfar ka investuar dhe thotë, okej, okay, këtë që kë, po dhe i ku të shkoj kjo kë këtë që kë. E Por duhet me nduar më shumë për të artmen. Duhet të me për brezit që do vim pas nesh, për fmi tanë dhe për brezit në ri, ku të investojnë? dhe investojnë në, në një strukturë akumoduse që e kanë ndruar 15 herë administrator dhe histori e ti nuk është stabil. Ne kemi në bot histori të turizmit, të, turizmi, të, të hoteleve, të komplekseve, të resorteve, që janë të trashguar brez pas brezi, po që kur e është hedë, do themi li par, kanë menduar për të lojë pjese. Në qartë, Ariol, në qëfar uh, ose sa përshin të rrugës kemi bërë, drejtë qënjës ose drejtë pasjes e i turizmi gjithë vjetorë? është vetëm fillimi për mua, sa janë hedhur hapët e para. Në dy muajt e partë të këti vidi, patëm një milion turistë. Du tjetë më shumë dhe do jenë më shumë. Së dhe jemi taftë ne, i bëjmë ta të rikëthehen. Sëpse edhe, edhe Dubai, kemi turizm që Dubai ka elitën, Sigurit. ka investuar, Emiratet e Bashkura ka investuar miljarda për ta pasur të turizm të gjithë vitin. Ka një bum, ka një rëni, është është normale. Por ne, qëfar dhe si do operojmë në këtë dhe. Përndaj, rikëthejmë nga gjdo, ku do që shkojmë në, në aspektin e bisejtë dhe së rikëthejmë i tek trajnimi, të standartizimi, të të burimet njërzore. sepse nuk mund të imin, që ose ka lojmë gjithë punë online, kush dhe ta prodhojë të perimen. Kush dhe të qoj kafen, Të klientin. Ato mund të bëhet self-service, kalujmë makineri, por po kalujmë në gjërët me etike, kush do të aprodhoja të kafen? Në qartë. Qofse se gjithë, po, më lartë. Dhe për byllur, të mbyllur, pritë tuaja për 2024? Dhe e shumë të lartë, do ketë, e është dakoni shumë hemë lartë se viti i kaluar, atë që sugjeroj uh, kolegve të nderuar, shfryzoni në maksimum për një standartizim Dhe rritur profesionalisht në profesionet tuaja Kjo është. Falim dhe e të fishtë në studi. Falim dhe e juve, ishte ka nëjësi.